Ndërka që një shikues tjetër që na ka shkruar është qëndrimi, thotë selam aleikum hoqë ndëruar, jam një adoleshent. Para pak kohë nuk kam qenë shumë i lidhur me fe, tash kam filluar me fal namaz. Para kësaj kohë kam pas lidhje me një femër dhe kemi shkuar shumë thellë deri në marrëdhënie. Tani ende jam me të dhe unë po kam gulli me mbajt atë për hir të Allahut, pasi veç kemi shkuar aq larg, një prej arsyeve është se edhe ajo është interesuar për feqysh me vepru për me pas lidhjen ton halal. Fillimisht unë e përgëzoj këtë djalë për këtë këthim edhe për këtë, në thotë, rikëthim në fenë e Zotit madrëshum edhe pasi që ka fillu edhe në faljen e namazit edhe kryen e obligime fetare, e përgëzoj edhe lusë Allah në madrëshum të forcoj në këtë rrugë edhe të bëjnë nga besimtarët e devotshëm dhe të mirë në këtë botë. Kurse përsa i përket të pyetjeve në fjalë, themi se fillimisht është e, do thot, ajo që ka kalu me të vërtet ka qenë, do thot, një kohë apo disa veprime cilat pa dyshim kanë qenë jo të mira edhe të cilat e kanë hidhru Allahun e madhreshëm, dhe e para që farë kërkohet për juve është që ju të pendoheni nga ato veprime cilat i keni manifestu në të kaluarën dhe të ndini, do thot, kesh ardhje, dhe gjithashtu ta kuptoni se domthon kthimin ato veprat në të kaluar që i keni bërë në të kaluarën, do thot, duhet të jetë me një fjalë, do thot, ti vëni, do thot, një kufi se deri aty ku keni shku, do thot, të mos vazhdoni më, do thot, në ato vepra të këqija. Kjo është, do thot, pika e parë dhe vendimtare që duhet ju ta keni në veten e juaj. Kurse në raport me këtë vajzën, edhe ne mendojmë se nuk është e drejtë që tani ju të ndërprerni të gjitha raportet dhe ajo të shkojë në rrugën saj dhe ju të vazhdoni rrugën të cilën e keni zgjedhur. Por ndoshta është e drejtë që edhe vetes suaj ju të jepni kohë, po edhe asaj të jepni kohë. E kam fjalën kohë që ju mos ta vazhdoni këtë raport, do thotë keni kontakte, bisedoni, dilni, shoqëroni, por t'i jepni kohë që edhe ajo do thotë mendoj se rrugën që ju keni zgjedh, do thotë ta informoni fillimisht që rrugën që ju keni zgjedh është rruga në pajtim me urdhrat e Allahut të Madhërisht dhe largim nga ato ndalesa që Zoti i Madhërisht i ka ndaluar. Dhe ju keni zgjedh, do thotë, rrugën e nënshtrimit ndaj Zotit tuaj dhe jeni të interesuar që deri në fund të jetës që ju ka mbetur, do thotë ta keni zgjedhur këtë rrugë. Dhe t'ja prezentoni vajzës, do thotë, këtë islam, edhe të mundoni, do thotë, ta furnizoni edhe me literatur islame dhe me njohuritë përgjithshme të islamit dhe ato dobit dhe të mirat të cilat i sjell njeriu, do thotë, nëse e përqafon islamin dhe e bëhet, do thotë, një besimtare e mirë. Edhe ta furnizon, do thotë, me këto materiale dhe të jap një kohë që ajo të mendoj, do thotë, shikoj dhe të bëni dua lutje për të. E mendoj që mranda një kohë të caktuar, tash nuk dua ta prej, do thot, me muaj apo me ditë apo me javë, po në një kohë të caktuar, nëse shihni se tek ajo ka, do thot, përmirësim, edhe ajo, do thot, shpreh interesimin që të pasoj atë rrugë të cilën ju e keni marr, atëherë mund të vazhdoni, do thot, ato hapat cilat bëjnë, domthon, apo shpijen deri në bashkimin legjitim, do thot, ndërmjet teje dhe asaj vajze, me një fjalë, do thot, të lidhni fejes edhe kuror dhe inshallah, do thot, të jetë ky një bashkim i hajrit ndërmjet juve dyve, pas një rikthimi apo pas një kthimi të cilën e keni bërë, do thot, së bashku, përderisa, do thot, keni kalu një kohë duke mos e njohur Allahun e madhërishëm dhe duke shkelur urdhrat apo duke shkelur ato ndalesat e ti, tani do thot të ktheheni në një çift, do thot, që dëshiron, do thot, ta njohin Allahun e madhërishëm dhe dëshiron të kthehen fesë ti, e lus Allahun xhela wala ta realizoni këtë dhe mendojmë se kjo është, do thot, zgjedhja më e mirë që do ta bëni, do thot, në lidhje me problemin e juaj. Zoti e di më së miri. Presim se qëndrimi tashmë ka qartë se si duhet të zgjidhet kjo problem.